Për jetën, po jo për Bigun, për këtë po themi. Bigu, Je dakord me mua? Bigu jetë është aty brenda. Panari, panari 4 muaj. Që si do ta vërtitësh ti, ti në qoftë se je bibiron dhe s'ke, s'ke bërë, nuk mund të, se aty brenda ka ujqër, dhe ujku ta, në qoftë se ti të, të ta ujku. Këtu brenda është një fole me ujqër dhe me ulkonja. Kush ta njëri tjetrin të dalë njëri në fillim. Po kur armiku... Kjo është, kjo është jetë, është eksperiment social, që njerëz të panjohur do hyjnë këtu dhe do grisen me njëri tjetrin në lloj lloj mënyrash. Kush do griset në një lloj mënyre që do fitojë zemrën e publikut, do ecë. Kush nuk do fitojë, varet si ti, si e koncepton ky që thotë unë kam të drejtën që të zgjodha ty. Publiku dhe mund ta ketë mbështetur në zgjidhjen që ka bërë ndaj me, edhe mund ta ketë goditur ne s'dim gjë. Sepse nuk është si e mendon unë dhe si e mendon ky. S'dihet ajo. Dhe çdo gjë unë e mendoj si me këndvështrimin tim dhe përvoja bën që ti të mendosh që ja ka shumë gjëra. Prandaj thash që se ky do më godasësh mua, jo. Unë s'duhet ta them, po ja thash. Që nuk unë do më ja thash të kam thënë unë ty. S'do më po godasësh, as të kam pyetur asnjëherë. Ej, tashi nesër. Unë s'të kam pyetur. Ti vetë i thua këto gjëra, ti rri rri dhe m'i thua. Tani sa po e the që pari. Unë? Unë s'të kam bërë asnjë pyetje po ti për këtë punë. Çfarë më the që pari se harrova, ma the. Sa ke folur unë madje herën e parë ika kur fole për nominime. Unë s'të kam pyet fare. Po ç'është kjo nominime, ti kot ti ti je shumë i lig se fut ca gjëra që s'ka folur njeri për nominimet. Po ç'të bëra unë ty që jam i lig more njeri. Ti fol më po del bllof për lart për këtë nas. Del shumë i Po pse mendon për atë çfarë perceptohet për mua? Pse nuk mendon për çfarë perceptohet për veten tënde? Bëra bëj Do harrosh të mendosh për vete, të kam thënë. Mos mendo shumë për të tjerët. Po të jap, po. Do harrosh të mendosh për veten tënde. Dhe vazhdo, po të jap çik kohë. Po nuk, po, po që ora 9. E vlerësoj shumë. 9 ose 10 nuk të jip një kaq kohë. Po tash i haj se 20 veta shikojnë. S'ka problem. E di dhe këtë. Dhe kishe rinis duhanin, po mos të kishe këtë situatën? Si? Jo, unë e nisa nga... Unë nuk e nisa nga... Nga...